Shkollat profesionale kanë nisur një fushat komunikimi me gjimnazet e përgjithshme, duke prezentuar nga afër ofertën e tyre me qëllimin që nxënësit të njohin më mirë dobit e arsimit profesional. Dhe për ata që do të duan të transferohen në këto institucione, procedura do të jetë e hapur e pa burokraci deri në fund të muajit dhjetor. Ekspertja e arsimit profesional, Ana Zaharian, shprehet se në vitet e fundit janë shtuar mundësit e praktikës në kompani, ndërsa rritja e nevojës së tregut garanton edhe punësimin e shpejt e të mirë paguar. Ka dhe një dëshirë më të madhe nga kompanit që ofrohen dhe janë kompanit tashmë që po trokasin në për shkolla për të marë praktikant dhe sepse i shikojnë dhe si punonjës të tyre të ardhshëm. Ndërko që më parë i duhe shkollës të shkonte të trokiste der më der për të patur këto mundësi, kështu që pa tjetër që ka nevoja për fuqi, për forcë punëtore të kualifikuar, i ka bërë dhe kompanit që të kenë një vëmendje më të lartë dhe një ndjeshmëri më të madhe ndaj arsimit profesional. Por çfarë kërkon më shumë tregu aktualisht? Hoteleri, turizmi, po themi restorantet, i gjithë hospitality që quhet apo mikpritja, ofron vende pune gjithmonë, pra ka një uri për to, patjetër dhe teknologjia. Sa i takon modeleve europiane në lidhje me rëndësinë e arsimit profesional, ekspertja veçon në rastin e Gjermanisë dhe Zvicrës. Arsimi profesional është dhe ka rezultuar një nga arsimet më të kërkuara dhe më të dobishme për familjen, për nxënësin dhe për këdo. Një nxënës që arsimohet në arsim profesional, del një profesionist i mirë, punësohet në të njëjtën kohë, ka mundësi dhe dalje për në universitet apo për arsimime të mëtejshme. Në vitin mësimor që lam pas, rreth 17.000 nxënës në të gjithë vendin ndoqën arsimin profesional.